Përshëndetje. Sipas kërkesës, po të informoj shkurtimisht me një përmbledhje të tërjave më të rëndësishme deri tani. Arrestohet ish kandidati i LSI-së në Tiranë Etjon Joka, i akuzuar për korrupsion në zgjedhjet e 25 prillit. Joka ishte shpallur në kërkim për veprën penale korrupsioni pasiv në zgjedhje, që pasi u filmua duke shpërndar para. Ndaj 32 vjeçarit ishte caktuar masa arrest me burg në mungesë, ndërsa sot është vënë në prangë 6 muaj pasi ishte shpallur në kërkim. Dy ditë para zgjedhjeve është publikuar një video ku Joka shfaqet duke premtuar para për blerjen e votave në Tiranë. Mezë në një video të publikuar, ish kandidati i LSI-së u faqë të kësa jipte $100 një qytetari që ishte angazhuar të mbledh vota për LSI-n. Në një skenë të ngjashme me ato të filmave, 62 vjeçarja Hava Osmenaj dhe djali i saj 36 vjeçar Klodian Osmenaj janë hedhur nga balkoni i apartamentit në katin e tretë për të shpëtuar flagëve që kanë përfshirë shtëpinë e tyre në zonën e Astirit. Fatkeqësisht për 62 vjeçaren, plagët e marra pas shembjes në tokë kanë qenë fatale, ndërsa i biri është nën kujdesin e mjekëve në spital në gjendje të rëndë. Ka qenë ora 5:55 kur ndodhi ngjarja. Këto pamje tregojnë atë çfarë ka mbetur te shtëpia pas zjarrit. Policia dyshon se zjarri mund të jetë vënë nga 36 vjeçari i cili vuan nga çrregullimet e shëndetit mendor. Pasi ka vënë zjarrin, ai ka dalë në balkon dhe ka parë si zjarri përpin dritaren, por një grup hetimor po punon për të hedhur dritë mbi shkaqet. Erdhën për të pushuar në bregdetin e Durrësit, por katër turistët rus, bashkëshortët Natali dhe Sergei Burenkova, 58 dhe 60 vjeç, vajza e tyre Ekaterina 31 vjeçe dhe bashkëshorti i saj Nikita Belusov 37 vjeç kanë ngelur të asfiksuar në saunën e një hoteli në Qerret. Ata qëndronin në hotel Gloria për një javë. Të premten kishin vizituar Ohrin dhe ishin kthyer rreth orës 20. Pasi kanë darkuar, u janë drejtuar ambienteve të spas, por nuk janë futur në sauna. Recepcionistja ka shkuar dy herë duke çuar pije dhe herën e tretë i ka gjetur burrë grua me këmbët në pishinë dhe të shtrirë. Dhëndri ishte në shezlong dhe vajza e çiftit pak më tej. Vetëm autopsia që do të kryhet nga mjekësia ligjore mund të zbulojë shkaqet e vërteta. Prokuroria e Tiranës ka vendosur sekuestro preventiv ndaj pasurive me vlerë 150.000 euro në pronësi të dy vëllezërve. Vendimi është marrë pas procedimit që ka nisur ndaj vëllezërve Arjen Legisi dhe Oltion Legisi, të dy 30 vjeç dhe me precedent të mëparshëm në fushën e krimeve ndaj jetës. Nga të dhënat e marra rezulton se Arjen Legisi është arrestuar në Spanjë në vitin 2018, pasi akuzohet për veprën penale trafikimi i personave të rritur e kryer në bashkëpunim, ndërsa Oltion Legisi është nën hetim nga autoritetet spanjolle për veprat penale trafikimi i personave të rritur dhe shfrytëzimi i prostitucionit. Kaq për momentin. Ne do të përditësojmë çdo të re dhe do të ta komunikojmë në çdo kohë që ti e kërkon. Faleminderit që dëgjoni ABC. Për lajme më të zgjeruara dhe detaje më të hollësishme, lexo në abcnews.pikal.